sot të asivlerësim dëmi nuk kam. Jo, asivlerësim, nga asë një gjë. Nuk është qështja, ne kemi mundësive dëmi një gjë. Deri sot, e keni parë ju, e kam parë edhe gjithë shqiptarët, që ne kemi qëndruar me idenë që qeveria, shteti, të gjithë duhet të ketë një solidaritet për të ndihmuar njerëzit. Fatkeqësinë që ju kërën ju, e keni parë që qeveria, të gjithëve, po ju e ndjeni se keni njërë drejtë për drejtë. Qeveria dhe Rama po e trajton për të bërë show dhe propagandë. Këtu quhet gjasme e banushme kjo apo jo? E kanë quajtur që me kolona është në rregull. Po të vish dhe ta shohësh mure, po të shohësh strukturat. Po të shohësh sa lek këta nuk investojnë as sa për cilë inxhinierët që t'ju masin sa dëm keni ju, tregojnë që nuk e ka marrë njerëz seriozisht. Pra kjo praktikisht është e pabanushme, nuk jetohet me këtu apo jo. Si mure. Pa diskutim. Jo si mure, po të gjithë duket fare qartazi që këtu nuk jetohet më, jetohet më këtu në këtë gjendje, po çesë nuk ndryhet me themel. Pra dëmi është shumë më shumë se sa e propagandojnë dhe propaganda nuk bën asgjë përveç se ju bën ju që davuani akoma më shumë. Prandaj kemi ardhur e shohim në çdo zonë siç e keni parë, prandaj identifikojmë dhe ne sot kemi zërin mundësi, nesër kemi mundësi shumë shumë për ta rindërtuar, jo me fjalë, por për ta rindërtuar me damat. Un jam 4 kuror këtu në këtë shtëpi. Në këtë palat. Sa veta bëhet familje me 4 kurorë? 19. Sot nuk jeton asnjëri këtu. Jo. Keni dalë. Keni marr, po dhe me keqja më madhe, diku është se un bëra për gruan time se i kam dar dhimb. Po. Po s'u kam dhënë tapitë shtëpive. Tapitë hyrjeve se u kam dhënë dhimbë. I kam unë gjitha, me veten time. Se bënte shumë lek për të kaluar tapin nga unë në djali. Po, normal. Që është kjo rregull që të japësh djalit shpinën e tij që ka punuar greqire fugjat bashkë me mua që ka lama. Edhe ti kaloj ta pinun me 7-8 milion lekë. Po 3 ditë nga 7-8 milion lekë sa vjen zotrin? 20 sa milion. Po ku ti gjej 20 sa milion që t'i jap shtetit? Që t'i jap ta pinë 10 mijë që kanë kontribuar për këtë shtëpi. Dorzova unë atë nga komuna atë timën, vajti djalit dije për të marrë atë kuponin në komunë që ta dorëzonin bashki për të paguar qiranë në shtëpis ku ka marrë shtëpi me qira. I thanë që ti quash qiragji, nuk je pronar i shtëpis. Po djali im nuk është pronar i shtëpis. Unë se kam kaluar të apin për këto arsye, që s'kam pasur lek për të paguar shtetin. Këto janë sebebe që të ashtyn nga që mos u japin gjerë, pra ne duhet të kërkuar. Ja pa që të mos u japin djeve të mi, do një lek për ato banesat që po banojnë me qira, gjesa të bëhet shtëpia. Ky është mua beti tërë. I kënë thanë që ato tapit i ka tëra që baba juaj, se o ka dhenë juve, ta shë juve që e lisi qiragjin. Si një ka qiragjin, djali im, djemë të mija në qiragjin, në shpit vetë. Në më këto të shikoni në qikë. Se këtu është një pëdadhak shumë i madhë. Të ndash djali në nesër ti, se ka dhenë atë tapin e shpisa dhe të thotë që ka qiragjin e ty djali. Djemë të kanë kontribuar të për të shpit. Baba tjede. Se që 12 vjetë që i kam futur në punë greqi, të 3 djemë. Edhe unë 4. Ti po e rindërton vetë? Po, do të bëj komplet vetë. Ato janë fjalë gjitha, jo po do ju ndihmojmë, jo po do vijmë, janë vetëm për këtë. Po, njerëzit e mi kanë ndihmuar ata nga pak, do të bëj sepse unë nuk mund të lej. Do jetosh, normal, po. Në ndezin e përdyrë të botës. E kam me 4-5 murë, kështu që jam e detyruar. Pallati nga inxhinierët thanë që është në rregull, po ka nevojë për rekonstruksion. Para, vlerësim dëmësh edhe para që t'u jap qeveria ose bashkia nuk ju jep vetëm vim vërdall për shkak të bëjnë foto me ato jelekët me dverë. Unë si kam pa, do ato erdhën vetëm pa në kolonat, e pa në shpinë, po gjë tjetër s'm ka thonë njëri as për kam shku te bashkia atje, thon shku halli halli dhe talli atalle. Unë nuk mund pres. Nuk mund pres sepse jemi me njerëz të smur, jemi me peq. Po ti jemi tri edhe mund presim, po që nuk kjo ka dëntim nga gjitha anët. I kam vajti kryetarit bashkisë. Të hiqë dhe mos i shikoj fytyrën. Me 10-3 letra. Ja kam dhenë gabimisht botën. Nuk më vjen njerë. Vedet e bashkia. Ai kryetarit bashkisë dhe vrja shta. Ka fotografin të në gjerë jashta. Qanë me lotë, gruja, qanë me lotë une. Në 8 vjeqë, unë jetoj me frikë.